Gjatë viteve të pushtimit fashist, shtëpia jonë Vllamasi në Kolonjë u bë një nga bazat e fuqishme të partizanëve të asaj krahine, ku çdo natë aty strehoheshin nga 40-50 partizan me komandantët e tyre qani dumen. Muhammer Lekëneti dhe vet babai Aliu u bë komandant qetës territoriale të partizanëve të fshatit në Vosel dhe kryetari i Këshillit Nacional Flirimtar. Gjatë viteve të luftës, aty erdhi dhe vet Mehmet Shehu, të cilin familja jone priti me të gjitha nderet. Po kështu përveç babajt dhe gjagjajt Muharremit, që ishte partizan në shtabin e Pezës, nga familja jone, ne të katërt fëmijet e Aliut dolëm partizan. Vëllai i madh Novruzi ishte në brigadën e vëtë, Fahriu në batalionin Hakmarje dhe brigadën e Ivët, motra Razia në batalionin Hakmarje dhe brigadën e Zvët, kurse unë, që nga debatikas u inkuadrova në brigadën e id. Gjatë viteve të luftës, familja jonë kishte marrëdhënie shumë të mira me Enver Hoxhën, i cili disa herë vinte tek shtëpia e gjagjajt tonë Muharremit, që në atë kohë banonte si qeraxhi tek mënikët në Tiranë. Gjatë një dreke në atë shtëpi, kur Enveri kishte ardhur së bashku me Drurimer Dishnicën, ai i kërkoi babait Aliut, nagantin që ai mbante në brez, por babai nuk ia dha, duke i thënë se atë e kishte kujtim nga i vëllai Muharremi. Pas kësaj Enveri i tha, Ali, mbaje nagantin, por ta përdorësh vetëm për ne, kujton të Fasliu. Në burg për nagantin. Pas mbarimit të luftës dhe me ardhjen e komunistëve në pushtet, menjëherë për familjen tonë filluan për peripecit. Në fakt, ato kishin filluar që gjatë luftës, kur babai ishte kryeplak dhe partizanët donin ta dënonin duke akuzuar se kishte përvetësuar 100 kg. Sheqer, gjë për të cilën më vonë kërkuan falje. Në vitin 1964, kur reforma agrare i mori babait 4 hektar tokë, ai shkoi në një miting në Ersek dhe i tha kryetarit të komitetit ekzekutiv të rrethit, Mucho Strelcës, përse luftuam ne, që të na lëshosh ti rebelët si Ymer Lamçja e të na i marrin tokat, që i kam blerë me flori? Pas kësaj Mucho Strelca dha urdhër që të arrestoj Aliu, por nga turma pati mjaft reagime dhe njerëzit bërtisnin, duke thënë se nuk mund të arrestohet, komandanti trim Ali Vllamasi. Por atë që nuk e bën dot në atë miting, regjimi komunist e bëri më vonë në dhjetorin e vitit 1966, kur baban e arrestuan dhe e dënuan me 2 vjet burg duke akuzuar për armëmbajtje pa leje. Se nuk kishte dorëzuar nagantin që dikur ja kishte kërkuar Enver Hoxha dhe ai nuk ja kishte dhënë, përfundon të rëfimin e ti Fasli Vllamasi. Familja Vllamasi, të diplomuar në Turqi, Francë dhe Itali. Fasli u rëfen, familja jon Vllamasi është njohur në të gjitha të krahin dhe baba im Aliu, ka qënë djali i dytë nga 5 dje me 2 vajza, që ka pasur gjyshi Mirteza Vllamasi, i cili nga vitet e fundit të shekullit të Igje ka qenë si komandant i qetës së asaj krahine, që një e ndryshe dhe si qeta kundër bërihajt të turqeve. I par nga djemë dhe familjes së babajt tim, ka qenë Sefiu, e pas ti ishin Aliu, Avdyli, Ademi dhe Muharremi që ishte më i vogli i 5 vëlezërve. Sefiu u lind më 15 shtator të vitit 1879 dhe pasi studioj në edrene të Turqis u diplomua në vjen për veterinari, ku dhe fitoj gradën doktor i shkencave. Sefiu është i njohur për pjesmarjen e ti në jetën politike të Shqipëris, që nga vitin 1905, kur u këthyën nga studimet dhe u emërua si krye veterineri bashkisë së Tiranës. Gjatë karierës së mëvonshme politike, Sefiu u zgjodh disa herë si deputet i Parlamentit Shqiptar dhe minister. Pas mbarimit të luftës, ai u dënua nga regjimi komunist me 10 vjet burg politik dhe disa vjet internim dhe vdiq në moshën 97 vjeçare në qytetin e Fierit. Dy vëllezërit e tjerë të babait tim, Avdyli dhe Ademi pas emigrimit të familjes në Turqi, qëndruan aty dhe nuk u kthyen më në Shqipëri. Avdyli u shkollua në Universitetin e Stambolit për histori, filologji dhe vdiq fare i ri në moshën 29 vjeçare, pasi kishte punuar disa vjet si mësues. Gjagjaj tjetër, Ademi, nuk mbaroi asnjë shkollë të lartë, por punoi dhe u pasurua shumë, e vdiq po në Stambol në moshën 76 vjeçare. I fundit nga vëllezërit Vllamasi ka qenë Muharremi, i cili u shkollua në Itali duke u diplomuar 2 herë, për ekonomi në Bari dhe për drejtësi në Rom.
Gjatë viteve të pushtimit 1939-1943, Muharemi për disa kohë u bënë kryetari I Partisë Fashiste të Shqipërisë, por më pas ai kaloi me lëvizjen antifashiste dhe pasi I kishte ndihmuar shumë krerët kryesor të Partisë Komuniste, duke u dhënë informata të ndryshme, ai u zgjodh në shtabin e Pezës. Pas luftës, Muharemi punoi në disa detyra të larta të administratës shtetërore dhe më pas u internua në qytetin e Durrësit, ku dhe vdiq në mjerim të thellë në vitin 1973. Incidenti për flamurin shqiptar. Në ditën e 28 nëntorit 1924, kur Ali Vllamasi akoma ishte si emigrant në Turqi, ati I ndodhi një incident me disa emigrant të tjerë shqiptar, lidhur me këtë, Fasliu tregon. Atë ngjarje babai Aliu e kujtonte dhe e tregonte vetëm atëherë kur ia kërkonin me ngulm miqtë e tij. Në 28 nëntor të vitit 1924, babai së bashku me 12 kapedan të tjerë koloniar shkoi në Stamboll, pasi ishin ftuar nga Halit Bey Gjirokastra në klubin e tij, ku çdo vit mblidheshin emigrantët shqiptar dhe e festonin me ceremoni të madhe ditën e flamurit. Atë dit aty ndodheshin dhe disa beler nga voshtima, të cilët nuk donin që të ngrije aty flamuri shqiptar, pasi kishin frikë se porta e lartë nuk do t'ua aprovonte kërkesat që ata kishin bërë për pensione dhe ngritjen e pagave. Babai Aliu u revoltua nga kjo gjë dhe me revolver në dorë ju drejtua atyre duke I quajtur tradhtar dhe I goditi me grusht. Më pas ai mori dhe grisi flamurin turk, që ishte aty në lokal dhe në vend të tij ngriti flamurin shqiptar. Pas kësaj ai nxori në krye të lokalit Nafus Bey Dibrën duke thënë se ati I takonte që të mbante fjalën e rastit me qenë se ishte një nga familjet më të nderuara nga ata shqiptar që gjendeshin aty. Kur erdhi pronari I lokalit Halit Bey Gjirokastra dhe mori vesh incidentin e ndodhur aty, u shpreh. I lumë dora Ali Vllamasit që ngriti flamurin shqiptar në lokalin tim dhe I turpëroi bejlerët voshtimas. Mbron Avni Rustemin. Atë kohë që Avni Rustemi I bëri atentat dhe vrau Esat Pash Toptanin në Paris, një nga shqiptarët që I doli në mbrojtje të tij, gjatë kohës që ai doli në gjyq, ishte dhe Ali Vllamasi. Pas shumë vitesh qëndrimi në Anadol dhe duke parë se jetesa aty ishte mjaft e vështirë, babai me disa emigrant të tjerë nga paria koloniare, vendosën që të ktheheshin në Stamboll. Për këtë ata kërkuan ndihmën e shefit të milicisë së Stambollit, I cili I ndihmoi ata që të bënin pasaportizimet për në kryeqytetin e Turqisë. Gjatë asaj kohë që babai po merrej me përgatitjen e dokumenteve për pasaportizimet, ati I erdhi lajmi se Avni Rustemi kishte vrarë Esat Pash Toptanin në Paris dhe ai ishte duke u gjykuar nga drejtësia franceze. Pas kësaj babai Aliu mblodhi të gjithë koloniarët dhe u tha që të nisnin secili nga një telegram në mbrojtje të Avni Rustemit dhe atë ditë në drejtim të Parisit u nisën 300 telegrame, kurse vet Aliu atë ditë nisi 8 telegrame. Në mbrojtje të Avniut, të cilin ai e kishte shokun e ngushtë të vëllait Muharemit Xhaxhajtim, I cili kishte qenë nën kryetari I shoqërisë Bashkimi që e drejtonte Avniu. Gjatë viteve të monarkisë, familja jon pati konsekuenca nga njerëzit e zogut që na vinin taksa të rënda për shkak të qëndrimit profanolist që kishin mbajtur dy xhaxhallarët, Sejfiu me Muharemin, të cilët në atë kohë kishin emigruar jashtë Shqipërisë si antizogist, kujton të Fasliu.